Sonte musafirin që e kam me punën e tij, me veprën e tij dhe me artin e tij të veçantë që e ban, o hindi i bëjt genisit. A qysh je? Mirë, ka A je lodh? Ka pak. Në shpi kom pas artista, e kam babin artist. Që sa mirë. Po. Dardha pik nër dardhë. Po, e vërtet. Po. Kur a kon koha me kap pushkën, unë jam kon veç 9 vjeçar. Në kofësin bedin aty. Po, shëshja. Kem hjek si çdo fshat. Nesrit. Po. Kom fillu me portretin e komandantit legjendar Adem Jasharin. Thash, sa kushton kilogrami, tha qa për të Thash me ba Adem Jasharin. Aty për aty. E kjo në libër të genisit. Po. Qysh ja hija me shka hina? Po prej kësaj... A me aeroplan e hija me kerr. Të në mund të hinë zezën, që jam hi me shumë mund. E kum vizatu aty. Ka ra shi gjithë natën. Që? Edhe ma ka fshi krejt. Ju, për gjithë ata ushtarë ju. 784 ushtarë. 784 ushtarë jenë konë. Asnjë parti, mos të keqkuptuam se mund më qasë njerëz të opinioni që për këtë parti ose për atë parti, po asnjë parti. Hala mbështetje Besart Gashi s'ka gjetë prej asnjë institucioni. Persona të ri, po që e dojnë edhe din që qaja ka me pas vlerë. Me vullnet të mirë. Me vullnet të mirë.